Edhe në rreth është kremtuar festa e Pashkëve katolike. Mesazhin e tij arqibeshkivi i Shkodrës u ndal tek lufta në Ukrainë. Kur njeriu vendos për të bërë të keqen nuk e mbet vetëm në shtëpi në qepën tim. E keqja që bëjun infektohet të gjithë të tjerë. E keqja që bën Rusia me Ukrainën do të na shkatëroj të gjithëve. Shpresoj që Zoti të ketë mëshire edhe që Pashkët që do të festojnë të ashtë ortodoksët në këtë javë fillojnë javën e madhe dhe ata që të bëjnë të kthehen tek Zoti e në mendje. Dhe të falim një buzëqeshje, sot është dita e shpresës, dita e gëzimit. Mesha e shenjtë e vigjilje së Pashkës u mbajt në mesnat edhe në Korçë. Besimtarë të shumë të lutën për më shumë mirësi. Si simbolike kësaj feste janë vezët e lyera me ngjyrën e kuqe, të cilat shkëmbejnë dhe thyen me njëra tjetrën, si shenje jetës së fjetur brenda saj, ndërsa ngjyra e kuqe është sakrifica e Krishtit për fitoren dhe gëzimin e jetës.